kjo është pyetja që lind. Dy momente besoj duhet ose dy reagime duhet kishim mbas këtij deklarimi. Së pari presidenti I Republikës duhet mbledh tek Qendra e Sigurisë, se gjendja është shumë e rëndë sipas kësaj panorame të krimit, të kriminalitetit, të përfshirjes, të korrupsionit, të institucioneve që janë përfshirë. Dhe e dyta duhet të ketë iniciativë nga Parlamenti Shqiptar të ngrihet një komision hetimor lidhur me gjendjen reale të krimit në vend dhe përfshirjes e personave dhe institucioneve. Dhe e treta, a kemi një agjenci të mbikëqyrjes policore? Ku është roli I saj? Kemi një shërbim informativ? Ku është roli I saj? Mirë që nëse spaku vetëm në BKS mund të bëjë këto veprime, por edhe ja në polici nuk bashkëpunon ka probleme të policisë, po po agjencia mbikëqyrjes policore, po shërbimi informativ, po institucionet e tjera, po partnerët ndërkombëtar, pra mund të ketë edhe mekanizma të tjerë, nëse flasim që nuk bashkëpunon vetëm për rastin kur hetojmë personat të cilët janë të përfshirë. Për mos me thënë që viti 2023 ka qenë viti ndër vitet më të mira të punës së policisë së shtetit, edhe viti në cilin jemi ndër vitet më të mira të sukseseve të punës së policisë së shtetit, e cila është në momentin e një suksesi për faktin që e pranojnë dhe vetë si për herë të parë kemi një bashkëveprim midis policisë, prokurorisë dhe gjykatës. Pra ky ka qenë suksesi I këtyre punëve për shkak të rakordimeve dhe të bashkëpunimit midis këtyre tre nivele. E drejtë. Zoti Softa, e prekët pak, kemi një krim mbi të gjitha që është I mirë organizuar. Në raportin e SPAK nga zoti Altin Dumani, ndër të tjera thuaj gjithashtu që ky është polikriminal. Pra, grupet kriminale në Shqipëri merren me narkotrafikun, merren me vrasjen, merren me prodhimin dhe mbajtjen pa leje të municioneve. A tregon kjo për një nivel të shtuar të rrezikut në vendin ton apo e njëjtë paraqitet forma e krimit edhe në vendet e tjera? E para është një nivel I shtuar I krimit dhe niveli më I lartë I rrezikshmërisë që mund të kemi edhe për elementet sigurisë kombëtare, por edhe për jetën publike të qytetarëve, të bizneseve, të gjitha atyre personave të cilët duan të ndërtojnë jetën këtu. Por është një moment që thash edhe deklarata e zotit Dumani duke sikur kishte një moment dorëzimi. Për faktin që thotë Spaku, nuk mund të luftoj dot I vetëm përballë gjithë këtyre personave me pushtet politik apo me pushtet institucional për shkak të pamundësisë për të bashkërenduar dhe bashkëvepruar dhe me institucione të tjera. Dhe ky ishte një apel që ai e bëri në formë diplomatike për të treguar që pse duhet jemi dhe pse duhet punë. Ne po kërkohen të ngrihet një komision nga Parlamenti Shqiptar për AK para ruse, për desinformimin e tjerë e tjerë. Po pse mos kemi të fillojmë nga paratë e shqiptarëve, se para se të themi a ka para ruse, shikojmë ku po shkojnë paratë e shqiptarëve. Dhe ky komision duhet të jetë në radhë parë për këto situata, të cilët zoti Dumani paraqiti. Nëse ne themi që kanë përcaktuar zonat, duke sigurisht është ndarë me principata krimi, sepse pas kemi zona në të cilët vendet ku kanë dhe dominojnë lëndë narkotike. Vendet ku zonat më të prekura ishte korrupsionit tek drejtuesit e gjykatave dhe të drejtësisë. Kishim zona ku bëhet pastrimi parave, pra Tirana dhe zonat bregdetare. Po si pastron parat? Parat nuk keni lavatriçe, që e mban brenda mureve të banesës tënde dhe bën pastrimin. Jo, pastron brenda lavatriçes së territorit shqiptar. Sepse janë letë ndërtimet që jepen, janë ndërtimet që bëhen, janë rrugët, si ka mundësi, për shkak këto që po dëgjojmë edhe nga rasti I bashkisë Tiranë apo raste të tjera, që një person pas ka fuqi më të madhe se kryetari dhe më të madhe se kryeministri dhe gjithë institucionet bashkë. Pra një person që ja jep ka vetës, flasin për miliona, s'po flasin për 1000 euro, s'po flasin as për 2000 euro. Dhe raportimi I zotit Dumani që thotë kemi sekuestruar 41 milion euro para prona. Po është vetëm maja e icebergut në raport me gjithë ato informacione që ka dhe kush kanë këto para. Dhe ai që është fundit që unë doja ta theksoja, nuk ka gjë më të rrezikshme kur mendojmë ose kur dëgjojmë këtë deklaratë që lidhet me disa grupeve kriminale dhe pushtetit politik, funksionarëve lokal dhe funksionarëve të tjerë nëpër institucione të cilët I ka besuar, qoftë ai që I drejton, bëhet si koordinim midis nga biznesmen. Po kush janë këto biznesmen apo? Ashtu si me të drejtë ngriti pyetjen. Kush janë biznesmenët? Sepse këta nuk që kanë biznesmen, pse? Këta janë persona të cilët janë pjesë e një strukturimi
që këto para I kanë marrë nëmret këtyre aktiviteteve. Se kush e bëka korruptimin? E bëka biznesmeni. Ne pam ke metamorfoza një model të tillë. Dhe presim si do jetë metamorfoza 3. Me siguri, metamorfoza 3 do të ketë këtë panoram të krimit të cilën Zoti Dumani e pasqyroi. Ose e raportoi. Ose kanë informacione, ose janë rrugën e duhur për t'i bërë. Dhe me siguri do të kemi së shpejti veprime, sepse në të kundët pastaj është më I dëmshëm deklarimi se sa hetimi.